Përdorimi i gjerë i rrjeteve sociale kanë dhënë pa mangësitë drejt shkrimit të gjuhës standarde shqipe. Mungesa zanore son në shkrimin e fjalëve, mos përdorimi i saktë i shenjave të piksimit, shkurtimet e fjalëve apo të shkruara gabim janë vetëm disa nga problematikat e hasura në rrjetet sociale dhe jo vetëm. Kjo është një temë shumë e gjerë dhe nuk e di nëse do mjaftonte një edicion lajmësh ose një emision për të shtjelluar gjithë gjërat. Atëherë, më mirë po themi këto më të rëndësishmet dhe janë atë gabimet të bjerë më shumë nësë. E para, ata që pretendojnë të shkruajnë shkrime, poezi, ese, Facebook, në shumicën e rasteve, nuk e njohin gjuhën shqipe ose shkruajnë gabim. E shkruajnë gabim dhe janë gabim më të elementare se duket që këto njerëz nuk kanë shkuar në shkollë ose kanë harruar atë që kanë bërë në shkollë, sepse tek të gjithë vjetëre heqja ose më thënë fshirja e gërmës ë nga fjalët, që është gabimi kryesor. Shenjat e piksimit nuk njihen pothuajse fare. Nuk njihen fare, po përveç se nuk njihen fare, dhe atëherë kur i vën gabim. Në këto kushte, vetë gjuha shqipe rrezikon tjetërsimin pa nënshkaluar përdorimin e shumë fjalëve të huaja apo huazimeve që janë shndruar në pjesë të përditshmërisë sonë. Sa rrezikon gjuha shqipe nga ky përdorim në rrjetet sociale? Shumë. Rrezikon shumë sepse përveç gabimeve drejtshmërore dhe gabimeve ortografike, shumë nga ne, unë ndoshta jo, po ti je më shumë, kanë qenë përdorim fjalë të huaja. Pra mirë që atë fjalët e tonë nuk i shkruajmë gabim, po shkruajmë edhe fjalët tuaj që e mbysin, e vrasin atë fjalën shqipe dhe është një problem shumë i madh. Është një problem shumë i madh sepse në të ardhmen këto njerëz do harrojnë shkruajnë shqip. Shkrimtari Syria Kurti sheh si zgjidhje ndryshimin e sistemit në shkolla në lidhje me studimin e standardit të shqipes, duke shtuar se mësimi i zhvilluar online kohët e fundit ka ndikuar në përkeqësimin e kësaj situate. Ndoshta duhet ndryuar edhe sistemi në shkollë, duhet kushtuar më shumë kohë gjuhës shqipe, që të paktën brezat që vinë të jenë më të përgatitur për këtë çështje, sepse shikoj se është problemi. Dursi të paktën pati dy fatkeqësi rresht, pati tërmetin dhe që 3 muaj shkollat pothuajse nuk funksionuan dhe pastaj pandemia. Dhe i thonë që dy breza pothuajse nuk bën mësim fare. Sepse themi atë që është mësimi online nuk është që i plotëson gjithë kushtet të paktën e fëmijëve për të marrë ato elementet bazë gjuhës shqipe. Pra, dhe në të ardhmen ky është një problem i madh. Është një problem i madh sepse do vazhdojmë të rrisim breza që do shkruajnë po kaq keq sa shkruajnë dhe ne, po fuzë veten aty. Megjithëse unë mundohem të jem i kujdesshëm në shkrimet e mia dhe në çdo gjë tjetër që unë shkruaj, po megjithatë ndoshta edhe unë mund të kem bërë ndonjëherë një gabim të vogël, por jo gabime me dashje ose gabim ose fjalë të mësuara gabim. Referuar shkurtimit të fjalëve, hartuesi dhe i disa teksteve mësimore, jo pa ironi, shprehet se nuk do të jetë largë dita kur edhe në rrugë do të përshëndetemi në të njëjtën mënyrë siç shkruajmë në rrjetet sociale. KLM, FLM, dhe kjo është ajo, thash që vrasin gjuhën shqipe, vrasin fjalën. Do vi një ditë që edhe në rrugë, edhe jo vetëm rrjetet sociale, po edhe në rrugë ndoshta do i themi njerëzve KLM, FLM, që këto nuk e di. Këto është ta ofendosh gjuhën.